Vlerësimi i klerikut shqiptar Dom Ernest Roshani nga Papa Francesku me gradën kardinal dëshmon sakrificat për Kishën Katolike, sidomos me martirizimin e tij gjatë komunizmit. Jeta e Dom Roshanit ka qenë lidhur në mënyrë të pandashme me urdhrin franciskan. Kur hyri në kolegj në moshën 10 vjeçare, ishte vetëm 20 vjeç kur komunizmi nisi një fushat të gjerë spastrimi kundër çdo lloj rezistence laike apo fetare. Kisha Katolike që institucioni që u pa si më i rrezikshmi në Shqipëri. Në ato vite, Dom Troshani shërbente në fshatrat Kakariq, Gocaj, Kukul, Barbulush të Shkodrës. Paranojake si që qeveria komuniste vendosi si kusht të prerë shkëputin e marrëdhënieve të varësisë së katolikëve shqiptar me Vatikanin. Asnjë prej klerikëve nuk e pranoi. Regjimi nisi të pushkatonte atë Anton Harapin, futi në burg atë Vincenz Prenushin, kishte dënuar me vdekje atë Gjon Shllakun, kishte arrestuar atë Ciprian Nikën dhe pjesën dërmuese të hierarkisë kishës katolike. Persekutimi i Don Ernestit filloi natën e Krishtlindjeve të vitit 1963, kur vetëm për shkakun se ishte prift, u arrestua dhe u hodh në qelinë e izolimit, u torturua dhe u dënua me vdekje. Dënimi me vdekje u shndërrua në 25 vjet në punë të detyruar dhe nga më të rëndat në mirënjerët e gjirizet e Shkodrës. Pas dënimit, Troshanin e dërguar në kampet e punës Rubik, Laç, Elbasan dhe në fund e burgosën në kampin Famkeq të Spaçit. Pas këtij kalvari të dhimbshëm me 5 shtator 1990, arriti lirimi shumë pritur dhe Don Ernesti filloi të kremton të hapta smesh, shërbim që nuk e kishte ndërprer kurrë as në burg. Dita më e lumtur e jetës së tij ka qenë kur mbajti meshën e parë në 30 qershor të 1990-s në Velipoj, ndërsa në 21 shtator 2014 ai dëshmoi para Papa Franciskut dhe të Kishës Shqiptare për gjatë komunizmit. Në mediat e gjithë botës u përhap lajmi për qafimin të përzemërt dhe përlotja e Papës në takimin me Don Ernest Roshanin.